Ledjana Prenga uron për ditelindje mikun më të mirë, siç e ka quajtur edhe ajo gjatë programit Andi Artanin. Ledjana Prenga dhe Andi Artani kanë shprehur që në program se ishin miq të mirë dhe asgjë më tepër, pasi asnjëri nga personazhet nuk e shihte njëri tjetrin si partner në jetën reale. Kështu Ledjana e ka uruar për ditëlindjen e tij dhe siç duket ata ruajnë ende raporte miqësore edhe pas përfundimit të emisionit.